Një zonjë konspiracioniste shqiptare ka thënë që Mbretresha Elisabet ka vdekur vite më përpara, diku në vitet 80. Dhe ajo që ka vdekur nuk është Mbretresha Elisabet e vërtet, por është e klonuar. Pra sot jemi për klonimin këtu. Dhe kemi edhe një pyetje tjetër. A ka udhëheqës shqiptar të klonuar? Diçka tillë kam dëgjuar unë. Ashtu, a? Diçka tillë, po. Nuk e di, duhen fakte të forta ta besosh. A ka udhëheqës shqiptar të klonuar? Se di, s'ka informacion. Këti? Jo, më rëndë e përpjusë. Jo, më nuk ka. Ta përpjusë më një qenë? Duhet me pryta atë Fredi Sakon për këtë punë. Fredi, ne? Po. Po Fredi, thotë gjithë të vërtetë? Nuk e di, ato që provohen, që në vërtetë, ato që së provohen, betën... Po shumë si pasur toka, është e sheshtë? Besoj që jo. Da, bra. Tu jemi d'akord bashkë dhe kontra Fredi, të respekta. E besoni juve këtë, apo? Jo, nuk e besoj. Po këtu në Shqipëri, ka politikanë të klonuar? Nuk di. S'ke e thoma, po në Kosovë, me që jeni nga Kosovë? Më dhe posë. Ti e beson këtë? Jo, ka qenë e vërteta. Ka qenë e vërteta? Po. Respekte, falim deri. Në që përse i thonjë më marit tërëshe e vërtet, dhe më thonë. Si delë dhe më që nuk është e vërtet kjo? E kopjuar, pra, është kopje. është klon, e klonuar. Nuk ma mërë mendje. S'ta mërë mendje? Jo. A ka udhëheqës shqiptar të klonuar? Udhëheqës? Që i thot, për shumë, thot jam Edi Rama, për në fakt është klonimi i ti, se ka pasur zërë, dhe Arfet Cako ka thënë që Edi Rama është klonuar, ku diu, nuk është Edi Rama vërtet ai që shihni udhës, po është klonuar, është njëri tjetër. Po duket si Rama, a kupton? Jo, mëse ajo është vet, dora vetë. Është dora vetë, ha? Dora vetë. Po në rastin e mbretëreshës, në mbretëresa besoj dora vetë. Po, pa teatër. Pa teatër. Po çovësh ti për shembull në në rrugë një person që është fikse ty. Si e ke emrin ti? Ferit. E thotë Ferit, ha? Thot Ferit, thot Ferit. Jo, më nuk e thot. Bëjmë çik humor, respekt, respekt. Ço, ço. Është vërtet kjo, këto janë Jo, unë se besoj se janë vërtet ato. Mund të jetë tash e teme. Ore, ekziston klonimi? Ku të ne? Njerëz që mund të klonohen? Për shumë politikanë këtu të ne të klonuar? Këtu politikanët tanë janë njerëzit më të qinë që ka... Më të qinë, e? Më të qinë që ka toka. Dhe rruzëve të kësoj. Te këta nuk, kje, nuk ka besë. E besoni ju këtë? Me besoni. E besoni, e? Po. Përse gati 20 vjetë 40 vjet. Ka qenë njëri? Po, pse, pak i ke këtu të që unë jam 70 vjeç. Po pse ka udhëheqës politikë, apo udhëheqës shqiptar të klonuar? Ja. Me politikanët? Ja. Nuk ka të klonuar? Ja. Po atëherë pse duhet klonohet mbretëresha? Pse duhet bëj një kopje tjetër? Po ka qefin e vetë, që do bëhe? Ka qefin e vetë? Qefin e vetë, qefin e vetë, jetë në vetë, në gjithë e kaqë. A i shnetë, respekt. Po. Thank you.